Sabiri unë për sonte, e kemi zonë kështu pak të lirë, pak të lirë, e që e falëndrojmë publikisht gjithë i kohën për më anë. Atë zbulaj, pëse? Vesh për du ma në kur e zhja, të shpëma që ne amë në mu këtë vesh Beronës. Jo, jo, dule dhe juve, për nuk e ki po. A, më asë batare, nëse, më rapoj në zhja. Mis të dashur, a të prezantëm. MC Kresha. Je, je, je. Mirë se gjeta, falënderit, falënderit. Mirë mbrëma Kresha. Mirë mbrëma mem, ti je njëri. E që sot në gjëtë ti. Që ka sekundë, ja bu. Jo, jasë. Pi që e moj men që shturët. Kur së kone vëgë? Gjëtë. Te vëlla, me që kema që kurta. Po, të ndru frizurë. Qështë e la, tëri këmë posa afrë. Këmë këtë sërë, ja. Way back then. Ani mirë, ju që njini pak ma motesë, dhe na njëm shumë. Na njëm shumë, po mi ime në njëm për 2000-ës. 2000-ës. 2000-ës e ju, në atër e ju gullë. Sonë të bjeronë, mase këta për njëm ma motë, sonë të për njëm na, me Kreshën, dhe shyrum Kreshën, dhe këta për ndër kytë. Me knatësi. Mire pate që s'moj ma nej munal dhe unë. Dhe unë tarë që shumë e sheshëm edhe... Karo mi probu dhe me ta. Kemi zonë pak të lirë, në kuptimin që veç gjysën e natës, sepse sigurisht pas orës 12, keni me njës një performancë në zonë klub. Këto pauzat e shkurtra, po mundohesh me shrydzu që shtot në për emisione, apo me këqyrë futbol, me pushu pak? Krejt bashk, krejt pakon, krejt bashk. Futbol, sot kesh herët këm pas punë në ambasod. U do është më që herët, u do është këmë flenë të faktë vonë, po ditëm pushova, tani që aty duke qyrë futbol, Liverpoolin e këqyra bile pjesën e parë një ndeshje miqësore, dhe tani të ashtë marë në emision, se ma t'i kena full me konë në emision, ma t'i kena full, e vërtet, dure në zamër për pranëja, dhe në kara për shamë dujave në kalume me konë në Shqipni, këto tjera para dujave në kara mi pas tri koncerte më rana, dy koncerte në tri ditë, ka dy koncerte në ditë, pak vështirë me qo. Na herë ndodhë nështë atë njerë nuk është në formë me shku në intervjistë, atë ndodhë ty? Ndodhë dhe, jo, po... Për njësë të njërës ndodhë ajo. Oke, ndodhë, të nasë po ndodhë. Kresha, po ndodhë këtë koncertet ka dy në ditja? Pak po, adën. Dhe ma një qytet tjetër nëse i Prishtina ose Biran. Po ma shumë për ne e bënë rruga, dhe në ftime. Po edhe performanca është live, po dhe... Po edhe është pak maran. Po është përgjithsi. Ka gja përgjithsi dhe ka gjara. Edhe në ljodhi, e? Ma shumë po ka pun me koncentrim, jo me nështëta ljodhin fizike, po ma shumë me ljodhin mentale, për shkak se ki miknu për shkamull për avërsisht 16-20 kong. Edhe miknu kejt që ato kong, mu mënu me sa ma pak gabime se i e live. E këta që bëjt playback 3 kong e të marrë parët, për shumë parët. A në që e mi marrë parët, se cili njerë jetë zjedhë për... Jo, ferë dy gjysh, tri kongi kënoj, një farvani një va edhe i murë parë, shko, jo gjoshma të kongë. Ti e den që jetë, si jetë nuk po ferë, përden, kështë që ndodhin këtë sane, po e nësesh me arë që publiku me pos alternative, no, përden, me pos... Gjithë kënë nuk i pëlqen druni i bungur, të kënë i pëlqen ahu, po me rëndësi është këtë i pëlqen mali. Aden, qështë është, qështë du të me po njerë edhe muziken, apë dhe në se cilë e ko venin e vetë, se cilë e ko hjeshin e vetë, apë se cilë edhe me qash me bo poqe. A veç muziken edhe këtë jetën? Po, në shë, e folja muzikë për shkak se është... Qa të takët... Po, zeja jam, orët jam, po... Menej që edhe në futbal, për shambull, gjithë kënja si pëlqenjë vitë sulmu, si pëlqenjë edhe, për shambull, mbrojtë si majtë, edhe në shtaportierat, edhe me sushur dhe fanziv. Në varët, se cilë njëre që ka shien. Kjo pjesa e këndimit live të këngëtarëve dhe ona tjetër që po e përmend Mimi, kënë tre kongë dhe shkon, që ka edhe raste tila dhe unë e di njëjtë, po saj përket qmimit, apo nuk është që e din për shambull që është funksionojnë gjona tjera, ose a është i natës, e ti del me knu live dhe i knojnë 16 kongë, je për një ku gjotë, ofër që aty në njerës dhe që i ka nërë dhe del dikush të ndështat me tre kongë, për marë prapë shambullin e Mimit edhe ndështat e ka një shmim të njëjt me t'jujen. Unë njës nga pjati parimit që gjdo marveshje bëhet mes dy gjentin me dhe mes dy njerëzve që janë merë vesh në formën ma shëshnore për një marveshje dhe normal që nëse e këshyri pionës teme, unë jëmi lumëtun me punën teme. Tash në varë të artisti sa është vetë i lumëtun, ka artista që
Janë ma të lumë, dënë me kënu ma pakëve, me kënu në ashtë edhe playback-e. Ku ta di jënë, apë dënë, po e rëndësish mja kësa, jeshtë krejtë, se cilë me bo punën e vetë, njështë me kontar këtu. Nëse publiku dele dhe të dikë nevi shtri kongë, e shkëjnë ashtë që aty, duke me posa të kesh orden artistike. Po pse i ka kënu tri kongë, ashtë o merë vesh me ato të klubit, mi kënu vishtri kongë, dikë është adin ka njeri, për shamull të rëtë klubet, të kënu vishtri kongë, kështu du me mi kënu edhe... Qash? Krisha, ma bën halal diçka se... Ta pas ka lëviz dhe kështë avallinë edhe po të bjen një hije ka një erë për asoj pjesë. A mush me lëviz dhe s'pak ma knena. Pa problem. Që tash po besoj që ka me konë regullë. A, që një e kësojnë. Po një e kësojnë edhe po du me të po që shpët shohën me të po dhe publiko. Me ndryqin. Ok, përfet, pa ndirë qëmë, najs. Se kërështë të në të rritë me mujë vetë shkojtërit të këtë i prejma me. Si lave me bune vërë? Shka jem përmirat. Du të me pasë bune dhe ata të ngroti të ere. Me ti të mbo problem kur mi prejrëma. Pak punë mi që të të mi rrumë cëllë. Ka dhëmë drejt, ato komendet në rrugë që të avujnë të të paska, se ka prej aty në e kumë dëgju që i thonë dikuna që i ka flek, se qëshin kiti afra qëshin thonë. Të pas ka rritë krytë, se ka komendet në dreshme. Atë pengojnë kresh, atë kjeshët me tua, që shë rraga në drego drejt. Varian edhe për disponimet të empë dhe varian edhe për qasis të njezë. Po kërësisht, mënuna me konë humble. Edhe në mi marë me sportivitet edhe komplimentet edhe kritikat. Pa pos komplimentet, së mënesh me pos kritika edhe anasjel. Pasa, po dhe në dhëtë mi marë sanët me sportivitet, ka njerë edhe na jena njezë. Na është ajna nervazë, na është asina shumë në qef me diskutu, me bëha i gare, edhe nëse dhe na jem njezë. Por, mënuna e sa ma shumë me konë okej edhe me komendë në njështë. Kresha e njëri që kështë në enciklopedia, lo? Se di, tash ma shumë... Qatë vetë në dinë, o këmë vizë të skasët. A ti ka puna grave në e sanë? Ja. Jo grave grusë, po grave që ka bojnë që gatu që a pojnë që. Qa gatujnë, nashtë të më pëlqenjë, femna që gatujnë. E pëse përdu veç puna grave, kuzhinjarë ko ma shumë moshkoj, ka dalej. Jo, përmenov të me tonë ashtë që gatujnë në... Po, edhe kuptimin. Në stilin që janë... Qa folin, qa përmë abet. Qa përmë abet. Ja, su i thoni, shishës që është, që s'ka më nga. Pajtu është dhe ti me thonjën e shishës. Po, ma shumë di që më pëlqenë për i femë në vështë, kur gatujnë mirë, edhe kur kujdesin për fmitë të tyre, dhe kur i mësojnë fmitë të tyre, me respektu ma të vjetërin, do elemente që ne kam su prej tonë, dhe nona tonë. Besoj, që anë e maj mirë është, femënat mi këshur nona të vetë asë modele, dhe rruga është e garantumë. A vëdhen, tash pëthëm që është rruga e letë, asë një rrugë, asë një rrugëtim njëtë nuk është i letë, po kore ki e këshyre rëllë modelin, prindin tënë, që është ka menagju ty, më në është pak ma mirë me menagju fëmijët e tu edhe këtë në rrejnë. Edhe ty besoj ke pas model prindë e tu. Pa i krejtë, a vëdhen... Dirin këtë pikë, ndonë se profesionet jo, profesionet. Nuk janë të trashëgume në këtë rasjujen. Kërkamë profesionet, kërkamë profesionet. Primit e pamja që përmendën djemë ma herët folën për flokë, të unë përdu me folë për këtë busjeshjen tënde shkëllqyse që e ki ndru diçka, ki bu me dhëmë. Po, një doktor e ko jamrin Petre të shumë i qatë. Apo? Po, a i ko fojët ose meritat. Se për shkëllqa e kryt bardhësi kështët. Siorez, këmë të kujë vështë e bëna vëllë. Siorez, pa i regulova vëllë. Shpo në regulova. Do të menajt gati. A ke pas në njëse problem se unë nuk... Da, unë kom bruksizëm, i havant. Edhe i kom grydhëm, i kom dëmtu dhëmë të mi, po. Êshtë veti e stresit nëse zgabaj nërë? Jo, është veti, është shqetsimi, dhe me të zakonisht njëzën që kanë shumë presjen gjatë ditës. Natën e lirojnë që ata presjen, dëdo e lirojnë për shamull me... Në zemër, dhe e lirojnë për mes dhëmbë, për mes kësitës dhëmbë. I grithin dhënë, a i ke pos ma të rrugën, nëse nuk ka bëjnë, tash më gujtuar shumë mirë. Nëjse, pjesën po është e këmë pos ma të grime, ma të dëmtume, përshka këse i këmë hongër në stëpë, se gjithë më levisë fëlqia poshtë me së nalë, se në levisë. Dhe të gjatë natës? Gjatë natës, gjatë natës. Tash, a vendus në isa natën për mes? Se e di se edhe dhëndër e këtë e dhëndër. Me gumë vlejshë. Me gumë. Vlej me gumë. Lona pa, lona mirë. A këta është gumë ata, këta është gjithë. Në shkolla? Po do është në mojtë. Me përdojnë shlejtë. Do është në mojtë të tëllë që atëmarë si gjimin që e këtë. E desha e dalëte se shumë artisa është një që dhje madhe artisat kërë nuk pinë alkohol gjatë performansës dhe shumë pak të artisat akoj që e ka një problem t'il, një problem jo, një zgjede shumë e mirë, një sa shumë e mirë.
Po në ty, po du me dalë që që kësë artist I vjetër dhe ko që në modin s'kejnë alkohol s'pinë shumë modin në zgabëj. Po, jë më një 6 djetë. E di që s'pinë bëzë, shumë pak të ashtë të artista, të marë para që vetë që I përbërmë. S'pinë alkohol, e ishë kur, s'ko shumë, sa. Tripi është që po të putu me ditë. Me knu live edhe me pi alkohol, nuk jem të folë me knu live kong dashnis, po me knu live... Me repertuar. Rap. Rapi është edhe mua betë, kemi gju 100 fjallë për... 1 minutë, përndzoj. Jasë 1 minutë. Asë 30 sekunda. Mi gju 100 fjallë për 30 sekunda është mjeshtri. Ajo mjeshtri... Ljubë, janë. Si që? Ljubë, koncentrem, se kemi thonë 100 fjallë. Më bëgjë edhe lërë kalësani tjeti sene, edhe festimit. Ne ishe festimit, se ka problem me pika një herë, po kur kënojmë nuk pena së festimit. Kur kënojmë jena në element. Jo, jo, ne ishe asë darësëm, asë ishe. Asë përqen të këfjallë. Dëtë me kona, përde nëse veç dhe me ofru që ato qa vjenisë, njerëzit kur të pangojnë muzikën, aty nësë ju interesën apo habitë është tja ki probleme në shpeja në esana, nëse të ishë delë për shamull, kërës ishë në gjanje dehur, nuk kime mujtë me konë top nivellin e duhun për me performuë, si do mos nashe performuëm live është. Buar e ku në të gjithë... I shkon naj kujna e shishë në esan, kështë të kërët është me bu me ndodhë me gabu artisti, ha? Ja, se pësa, e së ma mërmanja. Se kemë kësi publike, na? Së nevoja, në ka është ma i publik primitivi viteve, kur të ka gju me mulla një asë në esanë, no. Jo me dime që jenë matë kuptushëm. Ne, kur jenë diskoteka, për den në klab një asë, unë që besaj diko shiko që me gju shishën që të pia, e pëllë për vetë. E manë. Ko e këmë të kupon që me gju me brusa, da? Po, po ledri të gjithë brusa. Atë shumë e fort. Po, po. Paj, trepa është, për den. A i kështë menu që vjen një ku që me fillon me gju me brusa? Jo. Ne e kemë ditë shumë të që ka marrë dhe e kuj, no, dhe të se pa, ka ndodhë sërsefte... Oke, që ka ndodhë të na, sërsefte. Po, në këtë tim tabu, ka ndodhë në për shamull koncertet, Biggit për para ka ndodhë në stëp kanë gjuhës, në pakit, ose hip-hopi ka këto elementa, apë dhe ne ka pak ata, shme tonë atë... Show. Showin social, apë dhe nëse cilë njeri më një i lumë të më një... Në kulturën e hip-hopit gjithë shka është të rëndësishme, gjithë element, gjithë njëri është të rëndësishme, edhe gjithë njëri që në klab me ty të uknaqë është të rëndësishme. Për mu jenë të rëndësishme gjithë njëri që është me neve në diskopek, pa marë parasysh ato i që durë të naltë, ato i kënu këtë kongën. Këtë njës të rëndësishme, ma të rëndësishme gjithë ata që po uknaqën. Që nuk e pen alkoholin, me qka zëvendësën gjatë netve në për nejat ndryshme? Uj, spirit of dreaming. Po mendoj kështë, a pen daj uja, qka pen? A pen uja, po naj pije tjetër? Pije uja dhe kom qef me pije tonik. Tonik, këto dyja janë... Këto dyja i du shumë kështë. Uj, tonik, uj të thjesht, tonik, normal me shumë limon, pa akull. Ti gjithë qysh pëpish e 2 litra që ka nevoj gjithë njeri me pijë gjithë? Uj, njeri ka nevoj 4 me pijë, me pijë gjithë 4, po. Në regjo, të dhe me kalu në erbiti. Po, edhe në bëllë, shpesh me kalu. Vetë ideja për me pijë uj shumë, më ka ardhë prej të i një kështo mënyrën sësi me ushqy, mënyrën sësi me majtë metabolizmin gjendjen të regull të trupit. Qëto sanjen shumë të rëndësishme edhe për mu u konë esenciale, Ujë, përshka këse na njerës nuk e kuptojmë 70% i trupit tonë është ka përmbajtjet ujët. Qelizat janë me të maru me pi ujët. Dhe me thonë që dhe qeliz që i kena në trupit tonë është prej ujët. Edhe nëse na nuk i kushtojmë rëndësi ujët edhe ju bëja apel këtë njerësve me ru ujën shumë. Kër të lahën në tësh, mës me arxhu ma shumë ujë, mës me najtë veç këtë në tësh, pëse po ka qef, po me kry nevojën dhe dushët dhe me thonë edhe me lanë, ose mos me abuzu me ujë, ujë është bërëm i jetës edhe momentalisht dhe me thonë që të vitët e arshme, ka me konë bërëm i kushtushëm i jetës. Ka me pas mungjes që është përthuat prej shkenstarën për një si? Juve në për koncerte, për pas që vinë me ju të gju për muzikën që e bëne dhe që i përqenë kohën këte juja, ka edhe femna që si përshamu të punaj koncerte dhe të letrit ose disa tjerve që vim përshka këse e kanë edhe një simpati për juve, kështu personalisht si djemë tri jetë mirë, ma shala që janë. Ajo është plus. Edhe, ma se përmendëm këtë pjesën e asoj vojzës që ka vendosë me shërbju skenën me të vendrë. Asoj vojzës të tjena, mre. Asoj së tjenës. Në sparë forma, të tjera kanë shkrinë dhe një herë që të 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 të
në rrjetet sociale? Për një mënyrë, se di, është pa me më gjume së djena, jo, me si shka... Ndodhen atë në... Se cilë e kom njërë në shprejhojt vetë, nuk pëmbjen me momentalisht i qka kështu, apë dhe në më thonë, u, kështu. Qka e këtu dhe pëse që ka posë në Samatrona, këtë ku më diqu, po se në ka të sakë të lajtë. Ne, se këtë ndodhen se anës, po di qa me thonë, ka për shamë të jenaj qikë të ta bëm vishme të punë të njëherë, apë dhe në lajtë. Ku, o, ne, që, ku, ku do unë, o, që më dhe lojë. Në faqë e lenë, të tërkën jo. Po, normal, nëse jam, që më thonë. Që mi krejtë dhe? Jo, unë jam i krejtëve, po nuk jam i krejtëve edhe emocionalisht, apo dhe. Nuk kuptu. Emocionalisht, nuk du për shambull, s'kom qef as një njëri me vujtë, nështë ta shko ku jam, dhe nëse pi meje. Edhe pse për shambull e di që bëj kongë shumë dhemshme. Se edhe mu më lëndoj kongë të mija, apo dhe, se dhe unë jam njëri. Era. Po për shambull era, apo love love, apo poema, apo dhe, cëla dhe, pitën e që i kumbone dashnis. Jënë kongë që kanë me meta, për dhe nëse... Zemë rëfime. A put 100% effort, dhe në 100% i do atë fjallë me kuptim për zemës. Nuk e thëmë veç pëse dhe nga me mushat 6 meqë me tekst, në kom qef me pas kuptim gjithë shka që a shkruat në tekst. Pse, a je konë? A je konë, në gjithë pa. Pse, në hera jo? Qysh i thymë, një kam 8 thymje në trup kështu sa për informacijën është fizike. Jo fizike. A thymje shpirtnore, përse që qdo njëri që e një dashurin edhe një edhe onën e erë dashurisë edhe onën e në dritë në sojnë. Apo ma e rëndësishme janë këtë cenë është me koni fort, me koni vetja dhe me adaptu edhe me akceptu, you know. Ndodhen këtë cenë, s'ki qka... Gjdo shfit me pranu që shdo që vjetë. Edhe me vazhdu. Po normal. Ka tri arsye që muna me ti më maknu një strofë një kongës. Hajde për hajde. Poema sa të dhe. Para, kënan live edhe e di që si arën të eksit. E dyta ime një stënishën që dhe zvonë më gu. Edhe treta, shumë në kam respekt dhe kam dash një për qatë kongë. Normal edhe për ty. Luv luv. Luv luv. Zemë rëthime për qatë ti luv luv në dhe. Se përdu luv luv. Për qatë ti, por e thëm luv luv. Në thëmë ljumë ljumë. Për asa pjesës ljumë ljumë. Nej, se të këshën posë një bende kësha po edhe live kështu, apë dhe në po... Adin qësh ma ke po është tashti, adin gjermonisht po, hajt. E akëton sot e në zonë mardë. Po, që vjen sot e në zonë e ki kështu. Adin zakonisht kure që pëtë adho fjallën. Se na zakonisht kure kënojmë love lovin, jo, kure kënojmë love lovin, e kënojmë sveç një strofë. Apo? E nëse vjen sot e në zonë, kemi një strofë. Se adin që ajo i zamë rëthime, ajo njës në strofë dytë. Po i di strofë dytë e ka. Po, kena shumë kongë. Edhe për mësme me kursy kohën. Po, me kursy kohën, mësme bo boring situatën, shkojna me një strofë, tani një kongë tjetër shkojna me një strofë, tani edhe i bojna kombinim për shambull të kongëve që njerëzit edhe mu mojtë shumë në adrenalin të partit. Êshtë shumë e rëndësishme për neve. Cëla është konga që s'ka mungu asë një prej performansat kreshës që s'dënë me mungu njona kongë që ty më heqë që në nënën se ki me largu për mendimet për që ki me këndu një dhe performansë. Se di, kena këtë gjadës, po të di qa me thoni, kena dhe kongë që s'ki qare pa i kënu. Jënë do kongë që s'mën është pa i kënu, apo dhe? Që i lypin pa tjetër? Lypin edhe djetë që dësh me kënu, lej fleshat dësh me kënu. A dhe në punë, s'ka me dhe shumë qef me knu, zë i kongë që i ka 8 vjetë, s'ki shumë qef në ashtë ta me knu, që t'ki qef me knu matreja. Po kërkesa e publikut, entuziasmi që shë presin të shtin me knu qdo koncert. Shambull, vjetë e këna knu shumë rol, lejtë fleshat, si vjetë e këna këty peknojmë, se një ashtë pëdojnë, apë dhe në pëvrej, kur peknojmë, peknojnë. A në 8 vjetë i ka konga, peknojnë njështë. Në e koha dhe në... E koha dhe ato vibe-in e vetë. Ko groove-in e koha dhe... Shumë ko groove-in, tepër ko groove-in. Në koha dhe tekstin. Na, tekstin është... Tekstin ka thy këtë... Tekstin ka thy këtë temat fa bu mrena hip-hopit. Përshka këse na fëllë shumë për rap në atë kohë, këtë fëllë shumë për rap s'ki shumë pare me hinë diskotekë me. Êshtë du me fëllë vërtetë, fëllë shumë na jo, po jo, po s'ki leko vlo. Le jo jo, atë po adhe e në diskoteke dhe... Le me lulluve. Shumë e mirë kësë kjo të ta, shumë e sinqertë. Edhe pak kushe e thot, Krish, pak kushe pranon për një me po... Për së periudën që... Do të me pranon, për që ata dhe besoj që... Më ka pri fatë që unë jëmë dole këmë kaldu realitetin mrena industrisë tënë. Edhe njerëzit kërë ka ngu, kanë thonë, oh, që kënjerë o ka e pull që ato që shështë, të dhe nëse nuk o ka e hidisë.
Se na edhim vetë sa i e këmë me bo një videoklip. Pa. Edhim vetë sa i e këmë për shambull me bo një kong të mirë fill. Me bo i kong që dhe, se sa gjithë kush po bën kong. Se po bojnë kong edhe këta blogera, ta përdi. Për në jena të full për artist që është... Art mirë fill. Që bën... Tash, po dhe jadin në qysh me qujtë art mirë fill të ajo, art... Adin, po dhe... Te ke funit, ajo është pikpome... Pikpomja jam, dikujna në ashtë asidukët artistike, dikujna i duket. Po ideja është me konë vetë janë kong, edhe kur të bëjsh diçka me bo 100% me përkushtëshmëri, apo dhe nëse jetu e bo një kong të mirë, jetu e bo një kong cilin je ka thu diçka, jo veç me mush 16 që të dhash ma herët, apo dhe e bo një kong edhe 16 tok të veç lidhë rima, me lidhë rima është ka lajt, të notën lidhëm rima, po më ledha me dhe shuk kështu, të notën më i me të folë në rim, dejnë me nxez, por me shuk, jo veç unë vetë, por me shuk të mi, në rimën unë me folë, po esencialisht është me bo një kong, kur të bën që të tokte me ditë që ka pëthua, dhe në që njështë kur të angojnë muziken, dikush me gjithë vetën një një rresht, dikush tjetër një rresht, edhe dikush mësë me morë vesh një rresht, me thonë u që ka dorsht me thonë që të njeri, a pëndin? Në kalëzuaj tjetëre. A, pëndin, që është? Nëse është e shokt, e kur mjën shokt të klika, e, si, po mëne, si vjetë, si të mëse, për mëse pimi të darëshëm, shumë rapera kanë kriju klik, me ka 50 veta, ju një dy ala. Vështë edhe vestimi. Ne jena pinta, dhe e kena klikën të unë, e kena blekin, e kena semi-automatikën, e nesin, kreshnikën, fatos bombën, lunin, dhe në ketë më neve, dhe e klika jonë, po në ketë jem tri edhe jenë shumë talentume dhe jenë shumë në elemente, kanë natyren e vetë dhe na që e kena një punë matë mirën me të, është që na që përzijum aty në artin e tënë. Ata e bojnë artin e tënë që dojnë me bojnë. Po në kërëzysh do të përqeshë. Ju ja jatë një support. Po, na ja dojnë a support, na pa edhe na shta një kritikë shoshnore, qka na shta s'pëm duke në interesantë ose diqka ose whatever. Po, kryesisht, na mundohemi përkra njerëzit sa ma shumë, këta djemë që i përmana ma erët, janë djemë që janë shumë në element, janë të i bërë sanë të veta. Në më tonë, edhe pëse... Bleki halo pa ordën, pëndë i ka posë dy kongë me përmi një milion klikime. Në bëdën, që ajo është një diçka e mirë, me këqyrë nëse vlerësojnë për hip-hop, për shkak se veni unë ka talenta, na gjenerata junë, është unë jem 33 vjeqarë, nësë këna me bo rap 1000 vjetë. Në bëdën se, unë e kuptoj, shumë artista, problemi maj madhë me ego në artistit është që s'ka qef mu plak kur. Po nëse... Unë besoj të artisti konga nuk kom një plok kur ati artisti nëse është i mirë fillt. Po aj artisti kom u plok me kuhën. Shamull, nëse dhe kena një zhmije pa garushën, një zojë e respektume, që është bilbyli muzikës shqipe, ajo sot për shamull është të shtymen mush. Po konga soj baresha jetën për gjithmonë. Hala për shamull. Apo kuptan ku dushën shajet i bareshën, ndashën shonë ka tonë verzionin original kanë me këtë vallë, ndashën shoje verzionin e remasterizum të për klub që e lëshanë zakonisht dy DJ. Njerëz kanë më kënaqë me to se ajo është kongë që kom me. E kjo është e bukur e artistit. Artisti duhet me pa artin e vetë si një element pavdekshëm, si një zini vepër të pavdekshme, jo vetën. Se na jena njerëz. Po. Kur zë mashëm se një? Kresh, ma ka shumë që po të më sparë, hojëm do këti. Po që kjo hyhe, kjo është Belgjikës du të me konë. Se Belgjët i kanë këtë stil të vafelit. A ma Kosovës është prodhen vendore? Po, stili e Belgjë. Stili i vafelit është Belgjë, po shë gjithë që është e Kosovës. Shikon e me shumë e mjohet me karamela me kanelë. Dhe me thonë, nësë është e Kosovës, një vje me thonë ho-he. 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 Amon, gegnisht, në formën ma arkaikë të mëndshme. Kresh, po shëllet me dëni pa me zë sotran unë. Ej, tung njerë. Kresh, një pjesë të jetën se ke kalu edhe Mitrovicë. Po një jam e Mitrovicës, blo. Po, e di, po, e ke kalu një pjesë, bëjke të... E kalej, alo. E kalej. E kalej. Në përfshate, apo... Ku dush? Kuda? Haro nëjëherë me mjelë lopën për kuriozitet, të rega drejtë. Jo, për kuriozitet... Se ke provu? Jo, pas mjëllet për kuriozitet, o vlo, ljo pa mjëllet për tomel që e jahoja, më dhe në palinë. Dhe me këllë shumë të i kureshtë janë të hundet që së është të me. E të sa mo, e por ke këllë. Se të bje tomel dhe të me mjëllë ljopë në shkoha i gore. A i ke mjëllë ljopë. Sko ati kuriozitet, e? Se moj me, në është të dhe po, se më konë më të
Na të tri, pa. Êshtë mishin e lopes e tere. Edhe e tere dhe hojt. Edhe e tere dhe. Sa problem, qysh dush. Ham shumë, a i konsumus i të pru me mishet ajo? Më në jam mish ngrenz, vlo. Po, deri një mos... Uj, ko salat as hanë, vlo. Uj, ko salat as hanë, vlo. Shumë mish, a mish kuq, kujdes. Unë ho mish, vlo, s'ka lidhe që pa mish. A mish kuq, a i bardhë. Vez me bardhë. Bardhë, zakonisht varet e pi sezone, ma shumë dim një të ho, për shambull, mish të kuq, verës ho ma shumë mish të bardhë dhe peshk. Verës kom qëtë ma hongë shumë është qëtë dim. A e përdëmish që ashtë me ta pru, lajtë të? Ja, si jam këmë hongërë, përse po të përgjë. Në ke qenë shumë aktiv tashma se nuk të kemi pasë që sonë kune për intervista, apo kom qef me shrujtë dhurastin me full për se cilën prej kongve ka pak prej majit, njëse me kongë, ke bulevardi, mandej ke mafia, shqep, tashirë dhe bashkëpunimi me enin edhe sigurisht në dërmjate dhe kongë tjera cilat besoj, ose jo në duke punu në për studio i ki gati, ose po i len pas shtu sezonës prej shtatorit andrej. Bulevardin e kom inqizu që një vjet. Edhe e kom bu me klip dikon prill edhe e kom me Pink Moonin Beratin e kena realizu në Düsseldorf. Edhe e kena nëzirë në vakt sezone pa nevoj sezonalja. Kuptëm për e kena nëzirë për fansat e hip-hopit, për ata që kanë qef me ngu the real deal. Apo dhe në ideja u konë me nëzirë diqka sa ma naturale, sa ma hip-hop, sa ma të thjeshtë. Edhe... Unë i kuptej këtë kolekti, respektej këtë, e një e kënë verën, kanë qef me bo një hitë verorat. E na është këtë cool, po nuk kam njëra që shonë e një këtë stil. Nuk kam një stil tjetër edhe për mu... Unë vendosi kur delë, qka delë. Ska lidhe... Skam tendenca me nëzonë, o, që kjo do të me dollë me bo një hitë se i ku vera, skam asim e një me... Unë si jem këngëtor sezonal, unë jem këngëtor i këtë vitit. Kërështë cila është të nga me këtiku me e ju e ja, që në gjithë të gjithë matë shumë, se këni këshyra, bo? Nuk e di, kur se këshyra. Pa është më sratë që është... Kur të këshyri, dje që nuk investon në klikime. Jo, zë janë shpreja, jo. Unë investoj në videoklip, në klikime. Që ata videoklipet i kena, shumë najs i kena... Që do klipi ma investu pra, ma se veç... Me ta pylla ma, pe... A bua, a? Gik, u... Në 2013 në Dubaj, atëherë është shqiptar që në konë rejerë në Dubaj. Sa ka mujtë me kushtu për afërsesht? Mëj me përmenë Shqipra, është... I kushtu shumë u ka shumë? I kushtu shumë, imaginemi pas të 10 modele në Dubaj. Edhe jo, të rifar modele, a? Edhe veç me gjeru, Dubaj nëse nuk ka bëj kushtan, është e pa mështë? Gjithë shka ko kështë atje, gjithë shka ko kështë atje, real është... Hajde të krejnë që allët mjërë, bazët mjërë. Ja, s'moj me folë, men. Êshtë dhe me shqipa. S'u ne folë, serezisht. Po është, është qëmim... 2013. 2013. Da më në ke pjallë kajlë atë po. Po. Në atë këtë. 2013. Në është ta fizik. Në fizik, i të të ka dosht? Jo, i të të ka dosht, në muskoni, kështë të pesë është këtë. Oke, në fizik, në fizik. Në muska poz, i të të ka dosht. Më vëdu me thonë nëse s'ma ka dosht, e kom pjallën që shqim konë ma i miri, për shamëllë histori e më konë dërë matë mirë në shkollë. Në geografi e më konë dërë matë mirë në shkollë. Ose, e për shamëllë në fizik, më konë një qinë tjela i sëllë, largë. S'ko morë pjesë atë e, që ata me syksa s'ko morë pjesë, a përse të gigat që i t'i sëllë. Në varët për i Londës, a përse në qak i... Po e rëndësishme është... Shkollimin me një, këtë atë në... Kësha pas që e me një si këshilë dhe të mija, a përse në... Për t'ardhmen, që... E ardhme atyne në varët për i që atyne mësimeve që kanë mi marë shkollë. Do e mësë mi marë këtë peshe se zbën të shpija kanë me mytë, atë nëse në palidhe. E rëndësishme është me mësu, me pas dije për veti, se dijen e kivesh për veti. Gjithë shka në këtë botë më nëshme pas për tjerë të kështu, dija është cemë personalisht, një shka jute. Në besi sa di kërkush ty po, në
Puna, po ku do të shkosh? Në tavolinë, çfarë do teme që pile pak nuk kini urimat për zëtshme për me diskutu një temë. Atëherë që u krejtë shkotë të shpia, vivenë që shtot? Ashtë qërë. Kresha për kitë rëpë, vëja bërë, thamë një. A di që për jertë parë, më duke të kena hitë të tretë me një mësafer. Në qatë që këtë të ishim. Në kishë marë mali me për mua për. Kërë është të gëmë, ta me dy që si vendasin. Ja, e s'ka e gori. Në të rëvitë si, ja? Po, shtiu. Që të gëmë. Ta e që sojë, në ka të vëjë. Ma zhunaj, para se më shumë shumë. Hajde, urna. E nga vija e t'luta, se va pëgjaru. Oke, anë njëse mirë se dishta me lidhë me pjesën edhe që jeti këtu, që jashta punës në televizion, mime në gjithë njëmë si DJ i muzikës elektronike. E tash përdu me undohet e kjo pjesë a DJ-it, Krish, ju e keni një, besoj një DJ që... Kena dë. Dë, me raste që kombinuohen, besoj, apo të dë të shkojnë... Dhe Kuba. Dritoni edhe Kuba. Pra, cëllit do, zakonisht dritoni na për qëllë, në për sezona kështu, po në përëndim jena me Kubën, për dollim në Europë, edhe në mënohë me gjithë një farë balansi për krejtë, po e kjena ekipin. DJ është shumë sa në rëndësishëm, hip-hopi ka linë për DJ-të, nuk ka linë për MC-së. E tash, edhe në fatkecështë, të na nuk ka shumë kredibilitet DJ-së sa e meritën. Edhe DJ-së respektuhet shumë sa du të më respektuhet, edhe e vrejtë, shëma qëtë kong, you know, aje është DJ e vlo. Aje ka i playlist, aje ka një plan program. Kry. Po, dhe shamullon të isha kon DJ, shumë atë jo kësha lën punën, më ardi kësh me më thonë shama që të kongë, mësma kësha që të kongë, këse DJ e bën... DJ përnen me... Mi mirë më në të nga spiku ma mirë këtë farë punë, playlistën e bën me BPM. Bra. Të e njësë për shamull me 100 BPM, edhe shka 102, 103, 4, 5, dhe 10, tani shka 10, 20, tani nëse shka në muzikë ma shpejt, shka 130, apo 40. Po, e, përshamu këtë elektronikës ma shumë shkoj 120 për pjetë. Bravo, bravo. Nërso na adhen shka rrugë me hip-hop, kryesë është jena pinë 90, vederi 110, që të dikun silët muzika hip-hop. Po e rëndësishme është që DJ-i dhe të më respektu, se puna DJ-i të është me të vërtit punë serioza, adhen mi knosh, ti kemi knosh komplet një ambient. Edhe e kuptoj, zda njeri ka qef me ngu ka i kongë ndryshme. Pi 2000 vetave në klab, besaj që... 2000 shi, jo. 2000 shi, në ashta shlirë 300 dëshirë, a janë gjithësysh. Dhe që lërbërkari mund me kondin 4 orë, 5 orë performansi, 6, ka njerë ndohë. Po shka gjatë gjatë, po shka gjatë gjodhe, jo. DJ, onë me nej, për me kondë DJ dush me kondë njës i muzikëve dhe i trendeve muzikore. Ja, jo vetëm në zhanër, po shumë zhanër. Ja, që si në gjë këtë muzikë, nuk flasë muzikë. Nëse je DJ hip-hop edhe nuk e një muzikën blues edhe jazz, ti je playlister, nuk je DJ. Se me konë DJ dhe du të me posë në djenjë, du të me ditë qka shkën me qka. Edhe në shpëdish me dhonë, si punë kuzhinjeri vlo. Pak kërëp me aqitë ma shumë, del gjelë. Po gjelë gjelë, që ashtu, ose pak liman me aqitë ma shumë, del thartë. Ti nga është të lëshën, limoni është shumë i sheshëm më ongëri, mirë, dhe në dhe krybë është të sheshëm më ongëri, për nëse bënë shumë, këmonën, dhe dhe limon. Që është të puna me DJ-në, adin përshamë nëse lëshën vishë një zhondër, ose vishë një Ilen Kong, përshamë ka 3 strofa, ose kështu. Unë puni pa trendi kove të fundit që une nuk jem botën e muzikës, për mu kështu se shikuse dhe dëgjuse, qytetare tjeshtë se dalë në klabe, pëmpengon pak. U bu një farë kloni edhe me DJ-a. Më thunë, ti nëse dënë me talë shu kongën qaj DJ në klab, duhesh ose me i pas pun të mirë me qaj DJ, ose me qenë në pjese labelit të tëne. E, bravo, që të isha më ngërhyj. Po, edhe në tjetën ku, nëse dënë me talë shu kongën në klab, adin, a bëjmë një kongë bashkë, do me thunë, unë e marë famën të talë shu e kongën në klab. Para se me dënë të përgjigja, muna me ndërhyj se shumë pyte me venë. Në për që që i ranë menë dhe mu. Problemshmëria po asë shumë klave për shambull nëse është DJ i s'pe marë shambull labelit, s'ke për shumë label, s'bën me marë, se i edhe vetë label. Të dojnë e zbërë me shukit kongë për këti kongëtare, s'në shkit label, dhe më këmë hasë vetë qatë problem. Jo, ne, po në DJ të këmë qenë dhomën e artistave të qoftë një klab ku do vërra, s'ka në vërra vërra vërra. Ka gja e ranë kjo, të ndohë këtë mu. Ki pak të gjithë kona. Ka të gjithë që në këshë në kërë kongë të një këngëtare, ose të atjeze. E pyti me venë kjo shumë. Jam i vedzi shumë për këtë samë. Ki të lefarë me një DJ. Ke në gjuhë, ke edin. Po, shumë e thonë. Shumë jo...
problemi është që ata janë DJ që i përkosin një klike dhe unë e mene që DJ dhe të me koni pavarë, në përde. Po ta është problemi me DJ-in është që shumica e DJ-ve i përkosin ai artisti, se cilë artiste ka një DJ, mille, edhe... Dhe jo vëqë artist, po femnat kanë, shumica kanë DJ, se cilë a femën këngëtore, unë e është me DJ, ka DJ-in e vetë. Edhe... Menej që këto paktet, shëshnit, këto grupacionet, klanet, ndodhin gjithkon, atë edhe në futbol, në basketbol, limon muzikë. Po e rëndësish me ashtë mund për nga një sen kur është një kongë mirë dhe së të shën DJ, që ajo është e keqja. Se nevoja me alëshu dikuj nga kongën për hatër, atë në knaqë njerën, në shumë muzikë. Me bugra e muzikës është që nuk në gje... Nuk në gje kofije, nuk në gje gjini, nuk në gje mosh. Asë shëshni. Nëse te ke poj kongët mirë, edhe nëse së fletë me mu, unë kom e thonë konga jote është e mirë. Se është kongë mirë. Amo, nëse ke poj kongët keqë dhe po mënu është me shty me zërë, me në ftyrën teme ki me po që edin, nësë kom e ta thonë se më vjen keqë, po në ftyrën teme ki me po që edin ti pse unë po të këqyri që është. Se së mënë është me shty diqka që sështë brëmi duhun, me zërë, me bo hitë. Ja është hitë, ja së hitë. Edhe sështë nevoja me konë qdo kongë që e bën hitë. Qusho veç kjo formula hitet shumë? Në, më që ditin, mas shumë dim që ditin gazetat, portalet, lojmet e portalet, për me kesh, kur shtot, dol hiti. A jetë vitë sa dol, që është hiti, e sot dol hiti, ku dol sot hiti, ku pedin të që ku mu bohet? A vëdina, i një morë vesh, anë bastore, a kini lua. Bra, qa e për mu është e papranushme artistikisht. Dol hiti, film fistiku, të kuptoj, zëtë një gazetari në fjallë, e dënë qatë artistin fjallë, kjetë në regullë. Ose dënë klikimin. Po, po pritë pro një avdit edhe shkryje qatë artikullin me hitin. Po bile një avdit edhe me prita, nëse s'monesh me dita është hit një kongë. As një avdit ju, ma shumë. Unë po thëmë, ajtë, që mas e pas ke shëk fillon artistin. Minimumi. Për e menim të amen, one që shëshë muzikën është bënë sa ma shumë muzikë të mirë, kultivë, nëzirë kongë të mira, nëse e ki kongën e mirë, njështë të adojnë. Nëse e ki kongën e mirë, njështë të motivojnë me bojnë një kongë matë mirë. Edhe se cëlla kongë është e mirë natyren e vetë. Na mafja Shqipë që e këna bo me festimin, nëse këna bo për hitë. Si na njësë me bo hitë. Këna bo një hip-hop kongë. Po, besoj që lirikisht është konga a jashtë zakënçme, biti është shumë i mirë, refreni është shumë në to, qa që më për neve, apë dënë, ku peknojmë njështë për knoqën, e ndjejnë kongën. Kreshë... Të shumatë, se këna për në një viku me konë, hitë, së dënë, po... E kom një dy pytje për Kreshën. Së du me mikë se me, pa ja bësh ato dy pytje për këtë dy pytje. Po, dhe duja më krya, se vanilë reper ka, ose repere, mundëm me thonë, ju ka shtu kësaj estradës, ose skenës muzikore, qështë dhe që e shuj. Na e kena po, po Kresha zi e ka po. Kresha nuk e dim nëse ka qenë tash në rjedha, po me interesan, a keni pos pretendime tila me pos në i femra në reperët? Që gjerë kefi pytja e porë? Të reperët, femra. Po? Që ju ka shtu skenës muzikore. Kre kena pos në gangsta në ure në there shumë pak femra kanë kënu. E pse nuk vazhdojnë me pos? Për shambull, grupi ju një femën, ose a keni me ndu, ose... E kena baburën, që anin të... Kresh... No, mama... Jo, me... Jo, le respektoj la që anin të unë që i kena, së është të gjinisë femënore, dhe na i thoi na vetë mja femën në pëndë. Okej, për shambë drep, jo që me repo vota, na i sens, këtë poj me repin kjo, dhe mos të morë njështë... Mos të kesh kuptu... Femrat rëpovatin mirë, në përgjithësi... Hip-hopi mos një gjinis, një mosh, e thash ma herë, hip-hopi nuk një gjini. Për ty personalisht, sa shi e kide? Rëpovatin s'ka bre shumë, që të është dy... Në përgjithësi, kërëve tuja. Ja, ki edhe në botë, adhe në botë ki gjithkonë, po për mënimin tem, për deri so konga është e mirë, rimat jenë në regullë, jenë në regullë. It's okay, përgjithë shkurë, kuptoja. Edhe dyta,
e kom po zakon prej fillimit të këtyre të thonë pyetja e kom po shumë i sensatisë dhe kreshë, s'dume shu kreshë. Jemi të shoqëritë sekrete që bëjnë pjesë këto organizata sekrete dhe që thonë Illuminati, bla bla bla, ekziston kjo, se ekziston, jo është konspiracion. Po më intereson t'ja beson edhe nëse kishë ekzistu një grup sekret ose organizatë sekret si Illuminati, a kishë qenë pjesët soj nëse kishë në gjetëni? Në një besoj Zotit. Po, amë ta është të këtë pjesë, a beson që ekzistu? Unë e kom një shështë një temë nuk jenë ashtë një sekret e i la publike. Po. Së mëj me pojtë për sene që... Ski pas më abet kur me të... Jo, po janë dy tezat ngritë në vlabë dhe në dy senet ngritë në pi... dy lojt njerëzve, dhe në tashtë një pjesë, shumë një pjesë të të kështu. Edhe qka dhe që të thëmë, une... Së muna me të e përgjigjën e plotë, së këtë që të këtë. Jo, pëse jo, jo, pëse jo, po më interesa me ndimi kreqë. Po, une po ta ka dhejtë një bakë kuptova. Me nimi e mërë që une nuk muna me dhonë një... me nimë rrëth një... tezet ngritë në pi... shkrimtarve konspiracional edhe një tezë të ngritër për shkrimtarve akonspiracional. Dhe më dhonë, janë dy sana që i kinë dy onë, dy opinion, edhe nuk e di, unë lezej të li libra, lezej edhe libra konspiracional, edhe realisht edhe i preferoj, kështu mi lezum, dukën trillimet në interesant, nështë edhe ko sana të vërteta, po njeri sa ma shumë që lezën, të mësën ma shumë. Hasënë për shumë, shumë. Ti tha ma heret, dore pera, jënë bo, kanë bo klonë, diqka e ta është ti pëthua, ko është një shtinë sekretë, diqka të... Come on, me. Me gjitha të është diqka aktualet që edhe për folet, edhe që është një tim që nështë adhe mesin e artistave me herë edhe për folet. Edhe ka pretendime për artistave me kom pjesë këty në shështive. Edhe në Kosovë. Se cilë e ka rrugën e vetë, se cilë e ka qëllimet e vetë anë jetë. Unë e shë vetën si njerit tjeshtë, si një qytetar tjeshtë Kosovës që ma dojë rapin, bëjë rap, që kom ne parë menimi apo ne për pretendimi për kësu lej shëshmish sekrete apo qka do që t'jenë. Për mu është të rëndësishme me ko njeri mirë, me dasht njështë, me ko një hapën më njështë, me ko një qilëtër. Mësë me pas menime negative për tjetër kënë, mësë me adosht keqen kojshis të tënë, ashtu që s'ki qef me të adosht keqen kërkushty. Edhe nëse njësë është piqti parimi, kur njëtë s'ki me pas problem, ose edhe nëse ki problem, ki me mujtë mu përbol me to me lehtësin matë ma dhe folë di me zërë. Definitiv, është shumë gërë. Qëtë e shohën, po... Fajmë dhe për përgjigjën shumë... Me me përgjigjën të një të fundë. Po, tha me kreshën pejtë që jemi bashkë, tha sidomos kërë jemi lidhë shumë ofërë, tha problem këmë pasë vesh ose në hangrë ose në kapën e sanaves për futbolin. Tha për të cazë në kërë kërë. Tha kështu ati të e këshyrë dhe me ka e ku këndër me e u në këndër ti, ta kur këndër se më për kërgjohat, vërtej. Me festime, nëse festime edhe japë në menem edhe në spajtona me to, edhe i këm ngull në atë menem, pajtona me to, së është menimi ti. Pajtojt me mua, dhe nështë e kam keq, ose nështë e ka keq, po kërë këmë ngullim njëni për një menim, e respektoj menimin e njëni tjedrit. Nuk ka ndohë dhe qka serioze kur me do? Po në festimi kena shumë... Se ajtë qënë, ma shumë se kolegë, ma shumë se... No, në festimi si jena kolegë. Në festimi jena dy amrat nërëshumë, në jena të vetëmit artista, rap shqip, ose grup rap shqip, si si jem grup. A më funkcionojmë si grup? Si grup, po që ashtë, po. Si lejbet funksionojnë, po si një grup? Po, përshka këse unë edhe festimi jena dy shukë, se të dojnë të mirën në të keqen bashkë, edhe kur nuk diskutojmë për të këshia të njëni tjetërit, po vishë për të mirat të njëni tjetërit. Se nëse anisëm me gjithë behone, gjithë kënë gjonë behone. Të gjithë kësh. Po, njëri du të me kënë me ditë për çka është, me ditë kënë e koshak, me njoftë. Lidhja me festimin është lidhje ma shumë familjarë o shëshnora, dhe nuk është veç shëshnora, në festimin si jena veç dy shokë. Në jena familjarisht lidhën, dhe në jena se e kem një lidhje që në ju shqenë familje tona për mes këti sporti që e bojna. Mënyrën që është ne e menagjojna biznisin tonë, e menagjojna mënyrën ma korekte, mënyrën ma të përshtatshme të mëndshme për neve dhe për krejt njerëzit për rrath neve që punojnë me neve. Në mundu me konë shumë
1-0 e aqui resultatem por Liverpool. Já, dunha que é maior, se faz isso. Já se apontou 1-0. Dunha, pô. Atrinha. Atrinha. Se basta para o guista. Mas nesse basquetebol. Tres, não. Vais para o futebol. Queres uma coisa de pita nem fundet. Hada para lá, calma. Bastei já adiante. Já, pô. Estava bom, não é? Aí é single. Amen Icon. Amen Icon. Se é com o gajo, é best ticket do meu gol. Jam single, jam me kërkon. Bom, jam single, jam me kërkon. Que é precisa, a vez é ndruve tekste, né? Bom, é precisa. E precisa pites de colgue, se você pites de onde, Nico. Ok. Então, não há já para te pôr, vai ter. Chica, chica, escreve, né? Mira, pô, na valida. Nós somos como entrevista. Vete, já vou ali no box e sou de trota para se mudar. Po, dhe nashtë të njësë me kënu, ka gjësore e mesën tani, ka një orë, që është të e kemë plikë, da, ishë përsta di. Tani jo për mesin gjatë në për koncerte. Mesin, të e shumë knaci, falim dhe të qërë qërë. Për juve dhe për mu ke knaci, u knaqa me juve, shumë kalova mirë. A e sigur? Mëse. Mëse. Për kryme, ma fjashtë që prej kreshës. Po mdaj kemi edhe këto atë fundit me enin, po ma se e përmende dhe falim atë jetër cilë ndushtë. Ja, një shoje me enin, shoje me enin me qenë se veç o projekti funit edhe të përshëndesim edhe enin e genë. Gjësë se veç në përshëndetë. Këta e në lidhja, po? Jo, ta është më shprejt atë në lukë. Jo, nuk e di, unë kërë e këmë bo kongën me qenë se veç do të me folë pra për fun. Kërë e këmë bo kongën, unë me jenë nuk jena pa. Dhe në një shumë studio me Gjentësën edhe këna bo kongën, e këmë kryjë strofën, kërë e më shku me në qizu me gjiru. Edhe gjelon Gjentë, se ka lu në asë më të atë me jenë. Në kryjë emision, nuk kryjë mirë, mirë, kryjë emision, e se... Asë të kjeta? Jo, si në apo hezë, vëllaj. Suvrej, Gjentë, si që është ka të gjelon. E, kjo është super laj. Pare, ko kërë mërë jo, a i gore më më bërë. Ajë të shkuj për me këtë një kreshës të dhejnë. Kude, a? Ajë të më brëzën shumë. Kem një bëndë, me dy lullës qëllë pranë vera, kom në me të këthy, a mo i shkon më shëllë dera.